Me nisjen e sezonit verore dhe teatrot kryesore në vend, nisin turin e shfaqjeve verore në qytetet ku ndihet fluksi më i madh i turistëve, një praktikë që nisi që sezonin e vitit të shkuar. Ansambli popullore ka nisur turin që në Qershor, në Kruj, Pogradec dhe Elbasan. Jo vetëm këngë valle, kostumografi për të afruar gjithçka nga trashëgimia jonë. Muaj i korrik do të jetë pushim për ansamblin për të rikthyer në gusht me një kalendar të ngjeshur. Vlora, Gjirokastra, Saranda, Shkodra, Durrësi, si asnjëherë tjetër trupe ansamblit kombëtar këtë vit në një sezon shumë të ngjeshur. Nga Korriku do të nisin shfaqjet operistike dhe ato të baletit 17 të tilla në qytetet historike. Edhe Teatri Kombëtar Eksperimental ka nisur turin e shfaqjeve në përqytete. Kemi pasur 5 shfaqje në disa qytete të Shqipërisë, përfshirë Gjirokastrën, përfshirë Lezhën, përfshirë Shkodrën, shfaqje të tipologjive të ndryshme. Një repertori i përzjedhur prej 9 vepra skenike që do të luhen deri në Korrik. Prezantojmë në fakt është një produksion, është një monodram. Turi i teatrave artistike jo vetëm që pasuron paketën turistike që ofrohet në qytetet që vizitohen më së shumti nga turistët, por i prezanton atyre edhe kulturën dhe historinë e vendit.